Rikujtoj këtu vetëm një bisedë që unë kam bërë në atë kohë me një ish oficer të hershëm të Ministrisë Brendshme. Më pyet, më thot, zoti kryeministër, ju thoni ti zhdukim bandat. Por ne kemi një problem. Çfarë problemi i thon keni ju? Problemi ynë është ky. Në qoftë se na jepni këtë direktiv, të mos na dilni para për të na ndaluar. Se po hym në betejë, ne kemi fëmijë, kemi familje, kemi njerëz. Dhe në qoftë se kthehemi, pastaj ku do shkojmë? Dhe unë i them atij që kjo s'ka përndodh kur. Dhe ata nuk ishin këto për masa trafiku i drogës e tjerë, po ata brenda 18 muajve kanë çmontuar në Shqipëri çdo band. Kanë vendosur prapa hekurave. Kapot e tyre kudo që ishin nga Ankaraja, në Suedi, në Shtetet Bashkuara, në Itali, në Shqipëri dhe kudo. Në Shqipëri, se po thonin se bandat nuk e kishin suportin tuaj atko, por zotja ndoni i quajti bashkontributor në një mënyrë dhe bashkfajtor për situatën e rëndë me krimin që gëzojnë sot. Unë desha të bëj të paraqes faktet, pastaj tjetër problem. Pra, u luftua, ja u them unë ju, kur kam shkuar për herë të parë në Këshillin Atlantikut Veriut, jam fut aty si në një frigorifer më kanë pritë. Kur flisja unë, se do bëj këte. Ata me një skepticizëm absolut për arsye se krimi organizuar shqiptar për hirë të vërtetës ishin shkruar vëllime për mafien shqiptare dhe gazetat e Brukselit me 10 artikuj. Por aty shkoja pse ishte procesi çdo 3 ose 6 muaj. Gradualisht, ai që ishte thash një mjedis shumë i ftohtë, u shndruar në një mjedis shumë të ngroft dhe duke par rezultatet u bërë një vlerësim shumë i madh i punës. Zot, për ta mbyllur këtë, shumica e atyre të cilët u dënuan me dënime për jetë sot u liruan nga kjo qeveri janë të lirë përveç njerit. Edhe ata u përpoqën ta lironin.